Melisa pas Big Brother VIP Kosova fokusin e ka 100% tek muzika. Ne ishim tek prapaskenat e videoprojektit të saj më të ri dhe këngës më të re, e ndër të tjera, ja bëm edhe ca pyetje për jetën e saj. E ndjekim bashkë në VM. Melisa, nuk do vënoj shumë që të rikthehet me kohë të plot në muzikë pas shkëputjes nga Big Brother VIP. Ne e zoom në Prizren në gjerimet e videoklipit më të ri, bashkëpunim me 1T. Kënga duhet sjellat në ujrat të hip-hopit si repere për të parën herë me një tekst që ka shumë revolt. Shumë ndryshe, është hera parë që vi kështu se ngel aty kënu dashnisë. E prap me dashnisë që kena fund të mirë, tash më mirë po bëj diçka ndryshe, është pak më personale. Në fakt çdo këngë që un kam shkruajt ka qenë gjithmonë personale, po kjo është pak fare më spicy si gjuhë. Kundër përgjigja do jetë paraqitur edhe me veshjen, kolazhi titujve të portaleve dhe jo veç titujve. Aty me fotografi zuri vend edhe dikush me shumë rëndësi dikur për të. Po, se mendova gjatë gjithë kohës, unë nuk paraqitej përgjigje ose të reagoj gjatë edhe kur shkruajnë, ka disa gjëra të vërteta apo ka tjera, se ka disa portale që janë shumë të vogla që edhe shpifin. Edhe nuk më pëlqeu kjo gjë, edhe kam bajt shumë vetën e thash, ok, në regull, si mund ta sjell një të vërtet timen, po pa të regu që realisht, ok, unë prekem, po jo deri në atë pikë sa të më bëjnë dëm. Edhe thash, ok, në bëvishem kështu. Në kratë majtë e po në figurën e Andit, të cilit pas ndarjes, nuk i përmenta asemrin. Por nga titujt e portaleve që e përfshinin edhe Majkën, munguan disa të periudhës Big Brother dhe flirtet e zhvilluara atko. Paka shumë gjitha këto janë në një farë mënyre kanë qenë pjesë e jetës time. Dikush thjesht me lajme, dikush tamam, edhe thashë kepi marë gjitha, edhe letje, duken bukurve të bombashkë. Po, okej, në regull, janë selektuese që the edhe ti, edhe i ka marrë gjërat më që mu më kanë vra dhe që kanë qënë të rëndësishme, po them. Se ti e pëse ti pëse të shizdoj fuzë gjitha one, disa janë në gjë. Zhgënjimin Melisa ka me disa që janë larguar nga ullin ngritjet e famës. Shumë, s'po du me përmen emra, po ka pas edhe imazhe publike, ka pas edhe njerëz që nuk janë personazhet njohur, edhe po më vjen keq që janë largu, se unë i kam konsideru shoqëri, nuk kam po në herë, jo po jam i famshëm, je famshme, apo je i famshëm. Edhe po më vjen keq nga njëra anë që nuk janë më pjesë të stime, po të rrotullohet që sot unë nesër ti, pas nesër ndoshta ta prapun, kështu që out. Kur jemi tek lidhja, një gjë duhet sqaruar, raporti shumë përfolur me reperin 1T, me të cilin ka dhe projektin. No, never, është një portal që ka një jetër, po më lutë për intervjistën që se mund të them, edhe nuk kam pranu dhe bukra është që atë foto ne kemi postu vetë, edhe nuk është se ka për diçka ekskluzive ti, edhe sidomos kur fillem e kosë gjatë, një muj, dy muj, si që a kishtë shkryt, no, Wanti është një mikë shumë i mirë imi, shkojmë shumë mirë, ka prezentu këngën, jam ndjef shumë e lumëtur, edhe imi gjinë direkt, do më thënë bashkëpunim, edhe that's it, kaqë. Bashkëpunim dhe shoqëri. Përkundër se po e lidhin vet punët me dashni, ka keq. Pikërisht gjithë po më lidhin, po unë jam e lidhë vetëm për muzikën për momentin. Dhe më thënë, kur të kem diçka të sak dhe të prëndësoj vetë, si që kam bëhë dhe më përpara, edhe njaftë më kapit me foto, se nuk oh, let me leave, nuk është gjithë shka, vetëm me kë u lidhe, me kësë u lidhe me Lisa, po ndodhin shumë më gjërat të rënda, shumë më gjërat bukura dhe edhe unë posil shumë më gjërat bukura, s'kam pëse kapën vetëm me kë është, me kësër, se s'po ka shumë rëndësi. Nuk jam ka që thjesht mi nëzirë gjërat e mija private ka qapta, kam dhe unë qik me ndje. Me Lisën se lidhen vetëm me 1T, në rjetë qarkulluan njavë më parë dhe disa fotografi vetë dyta nga pushimet në Dubai. E vërteta? Të them të drejten, unë ato foto i kam pa para që të postohen, edhe ke parasysh ku njeriu është komplet qet, i kam pa të kërkesat e mesazheve, okay, tash bregu. Është thjesht një grup
njerëzi shqiptar, se nuk ishte vetëm ai, që i kam takuar andej, that's it, kaq. Kam kërku të bëj një foto, se isha vetëm, po prisja shoqën time, stewardese, edhe kaq. Nuk ka asgjë të vërtet, më besuat apo jo, tek e fundit bëhet fjalë për mua. Kështu që nuk është se vras shumë mendje. Po, ajo jeton andej, por kur jam nisur vetëm dhe kam gjendet e andej. Një tjetër zhvillim që nuk kaloi pa u komentuar ishte ai i pajtimit me mbresën. Dy shoqe duket se i dha një tjetër shans miqësisë së tyre. Po, po vi shumë shpesh në Kosovë, tepër, dhe po, jemi takuar, jemi sqaruar, dhe më shumë është, nuk ka pas bëj fare më asgjë që ashtë tenë më përpara, ka qenë diçka mes meje dhe asaj, dhe vazhdo në tjetë po ashtu, përsa ko do ketë shoqëri, mes meje dhe asaj dhe vazhdo t'jemi follow dhe vazhdo më takohemi. Kur ndarit shoqëria për arsyet tona, të asaj dhe t'mija, dhe t'jere, do prishë, i, ndodhë, prishë shoqëria, t'pajtohemi, gjëra që ndodhin. Tek Big Brother i do mbesim edhe pak, shumë kush u habit nga takimi me nënën e Adheut, duke pasur parasysh që dikur kishte diçka më shumë se shoqëri mes tyre. Edhe unë du shumë. Asgjë nuk di bien. Unë Sherin edhe Butrintin i kam takuar që ma heret, që dy vite që kur kam njohur Adheun, domethënë. Edhe isha në Gjakovë për herë të parë. Edhe okej, shkryta të dhejot edhe nga ty, shkryta vlajt dhe du të akum, në ngrim diçka edhe kaq, më bërë shumë qepi që janë mirë, edhe i du shumë, po kaq, nuk ka asgjë. A të ju qatë të pangë të stonë? A dhe ju më thash ko të akum, pëse po më pëtë mu, pëtë a dhe ju në që më thash. A dhe ju më thash, e paske ma një parë dritë e për të dhe ju. Për te personales, plot plane për muzikën dhe jo vetëm në vazhdim. Kjo vera më pret me shumë projekte, qoftë vetëm, qoftë dhe bashkëpunime tjera, edhe me Zipo Press, të më drejtën se kam bo njëra pas tjetërës, po i bëj edhe po i punoj me shumë zemër dhe po mundoj të bëj gjdo herë gjdo gjë ndryshe, mjaftë mo njëjtë, du t'jem ndryshe në gjdo këngë. Edhe nuk po punoj vetëm me muzikën, për se ta them tani. Do ta finalizoj si projekt, si gjë dhe jam edhe në fusha tjera, jo vetëm muzikë. Edhe për reperin One T, kënga me Melisën nuk do jetë e fundit për këtë verë. Fix Lloyd, do më thonë mas i projektit me Melisën, e kom një projekt tjetër solo që është e ka punu që kishe, do më thonë direkt në del mas një e kom me anestezionin me vlojnë tam, dhe jo në do bashkëpunime tjera që e lojnë a supurizmi po, se projektin e fundit me Melisën që u konë surprizë dhe që e kanë kështë kuptu njerëzit. Ky projekt do publikohet brenda pak ditësh dhe me garancë do jetë një hit.